6 shenja që mund të jesh një gjeni. Numër 1. Je shakaxhi. Sarkazma shpesh është një shenjë e zgjuarsisë. Të jesh sarkastik kërkon të mendosh shpejt. Kjo është një tipar i zakonshëm te mendjemprehta. Numër 2. Rri zgjuar deri vonë. Nëse je rregullisht zgjuar në 3 të mëngjesit, studimet sugjerojnë se mund të jesh më i zgjuar se mesatarja. Pra, herën tjetër që po fle në klasë, thjesht thuaj mësuesit se është sepse je një gjeni. Numër 3. Ke shkrim dore të çrregullt. Studimet thonë se shkrimi i çrregullt mund të jetë në fakt një shenjë e një truri që mendon më shpejt. Kur truri yt punon më shpejt se dora, shkrimi tenton të bëhet pak kaotik. Numër 4. Harron gjëra të thjeshta. Një mendje brigante shpesh është e mbingarkuar me mendime dhe dije. Kjo mbingarkesë mund të të bëjë të shpërqendruar, duke të bërë të harrosh detajet e përditshme. Numër 5. Mendon tepër për çdo gjë. Mendja jote duket sikur nuk pushon kurrë, e mbushur vazhdimisht me pyetje dhe ide. Numër 6. Flet me veten. Të flasësh me veten nuk është çudi, është në fakt një shenjë e inteligjencës së lartë. Studimet tregojnë se kjo ndihmon në organizimin e mendimeve dhe përmirësimin e zgjidhjes së problemeve.